Shoqëria jonë ndryshon. Edirama e cilësoi Kavajën një shembull se si mos mbajtja e ritmit të ndryshimit dhe mbyllja e partisë, si dhe mungesa e vetëdijes prodhon faturën e humbjes në një takim me organizatat socialiste për procesin e rienergjitizimit të strukturës. Kavaja është një shembull se si mos mbajtja e ritmit të ndryshimit, se si mbyllja e partisë me iden që fitoria i takon disave dhe nuk i takon të gjithve, se si mungesa e vetëdijes për nevojën e një vetë reflektimi të vazhdueshëm prodhon faturën e humbjes. Në cilësinë e kryetarit të Partisë Socialiste, kritikoi antarët e Këshillit Bashkiak për bllokimin e buxhetit të bashkisë. Ne mund të kemi numrat për të bllokuar buxhetin e bashkisë, por ne nuk mund të jemi bllokuesit e buxhetit të bashkisë. Qytetarët e bashkisë janë aty për të shërbyer komunitetit, nuk janë aty për të bërë kashillëk ultrasve të anës tjetër. Rama përsëriti se PS-ja është një forcë që ka vullnet për të rindërtuar atë që të tjerët kanë bërë shtrembërt. Korrigjuar apo për të rindërtuar apo për të risjellë në jetë çfarë të tjerët kanë bërë shtrëmbër, kanë shkatruar apo kanë azgjësuar.